Po, dhe më thonë, me qenë se është tema akoma ne diskutim dhe akoma s'ka së zgjedhë opcioni, zgjedhja, dhe me qenë se është i vetëm mekanizëm i diskutimit dhe i zgjidhjes se mos marrëveshjeve teknike ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, Brukseli dhe këta negociator, këta lehtësues, atëherë edhe kjo çështja e dinarit dhe strukturave jo ligjore, ilegale që kanë vepruar në territorin e Kosovës dhe të cilat e kanë menaxhuar qarkullimin e dinarit për qytetarët serb, atëherë adresa duket se është Brukseli. Në kushte normale kjo do duhet të jetë ndërmjet ambasadave, respektivisht në këtë rast ndërmjet zyrtarëve ndërlidhës të cilët i kem ne dhe do më thonë këta dikasterët e fushave, ekonomike, financiare, me diskutu si problemet. Mirë po me qenë se kemi të bëjmë me Serbinë dhe nuk kemi akoma, si më thonë, bashkëpunim normal, dhe bashkëpunimi me ta është i jashtëzakonshëm, emergjent, dramatik her pas here, prandaj u zgjedh Brukseli. A do të zgjidhet kjo? Unë besoj se do të ketë një zgjidhje, palët do të dakordohen, Kosova do ta marrë ata që donë, ajo është transparenca, e mënyrë që me përcjell qarkullimin e parasë në sistemin financiar dhe brenda territorit Kosovës, ndërsa për Serbinë është me rëndësi që paraja të shkonë të qytetarët e Kosovës me përkatësi serbe dhe disa të tjerë, dhe të cilat nuk janë shumë atë vogla. Si mas disa informacioneve jo zyrtare në ditë Serbia për qytetarët serbë dhe disa tjerë, goranë tjerë, ndonë dikun 1 milion euro. Vetëm për rajonin e Gorës, dikun mrena mujt, janë dikun rrëth 300.000 euro para. Ato janë për administratorët, pastaj për pensionet, për benefite, ndryshme tjera tjera. Mirë po si mas verzionit pakisave tjera, veprimtaria e organeve të përkohshme në zonat caktuara të Kosovës është në harmonia dhe marrëveshjen e Brukselit. Zatën këtu që ndonë edhe ajo, si tu ashtë mbështetja e disa ambasadorve Shtetë Bashkuat të Amerikës, ambasador Bashkimit Evropian, ndaj pakicave në Kosovë, jo ndaj Beogradit zyrtar, ndoshta jo ndaj valutës dinari, mirë po me gjithat, a është një farmënyrë produkt i aty në organet përkohshme të cilat gjasat janë se kanë edhe pëlqimin e marrëveshjes së Brukselit. Asë me logu, në këtë sens, pra, qëfar do i ndodhë Kosovës? Do e merë atë që e kërkon, si që të tha në këtë rasë dhe ilaqi, nësaj përgjë dinarit, apo mund të marrë të humë dë një gjë? Faktikisht, problematika që ndronë që vendimet e mira po mirën me patakt dhe në situata ju të favorshme, dhe po kryojnë më pastaj po konvertuar në politike. Dhe kjo po botë për sëritje, kjo është problemin dhe është a thalpsor që unë e kam vrejt të gjithë kësaj periude. Dhe pjese e dytë është që gjithë kjo presion, konsideroj që është jashtëzakonisht i panevojshëm,